Ndërruar shikues, mirëmbrëma, do të njemi bashkë me edicionin qendror të lajmeve këtu në kanalin 7, për më tepër do të ndiqni. Socialistët kërkojnë nga parlamenti një monitorim më të mirë të qeverisë dhe institucioneve të pavarura, shumica fton edhe opozitën në proces. Fatmir Mediu deklaron se dëshmitarët e akuzës po provojnë pafajsinë e tij, demontimi i municioneve nuk ishte përgjegjësi e ministrit të mbrojtjes. Shqipëria merr pjesë në panajirin e turizmit në Madrid, kryeministri Rama fton spanjollët të vizitojnë investimet e grupit ndërkombëtar Melia. Policia parandalon një ngjarje kriminale në Rrëshen, një iri kapet me mina me telekomand, nuk dihet të ndeshë njestra dhe porositë si të atentatit. Socialistët kërkojnë nga parlamenti një rol më aktiv në raport me qeverinë dhe institucionet e pavarura. Kryetari i Komisionit të Ekonomisë, Eduard Shalsi, sqaroi nismën për një grup jo formal që do të mbështesë edhe monitoroj punën e tyre. A i ftoi dhe opozitën që të bëhet pjesë e këtij procesi. Për shumicën socialiste duket se roli kushtetues që luan kuvendin në monitorimin e punës së qeverisë dhe institucioneve të pavarura është i pamjaftueshëm. Për këtë arsye një grup pune jo formal me kryetar Eduard Shalcin do të kalojë në sit punën e kuvendit. Qëllimi është për t'i dhënë më shumë ekspertizë dhe burime njerëzore në bërjen e projekt ligjeve, në ndryshimin e ligjeve dhe llogaridhënies ndaj parlamentit të institucioneve të pavarura dhe kushtetuese ku përfshihen edhe organet e reja të drejtësisë. Për shkak të volumit të madh të punës, të ligjeve, apo dhe pse jo, monitorimit të punës së qeverisë, monitorimit të institucioneve të pavarur, është bërë domosdoshme që të rishihet struktura organizative, por edhe burimet njerëzore që t'i përgjigjen pikërisht këtij stadi të zhvillimit dhe për të forcuar ekspertizën dhe kapacitetet. I pyetur nëse ky grup pune në të ardhmen do të kërkojë ngritjen e një komisioni ad hoc për të rritur kontrollin veçëm mas ndaj organeve të reja të drejtësisë, Eduard Shalsi dha këtë përgjigje. Jemi në një proces në finalit të cilit do të dalin disa konkluzione dhe do të thonë struktura organizative e kuvendit siç është ok. Opsioni A, po themi. Mund të jetë një opsion B, që kjo strukturë nuk është efikase siç është. Do duhet të shtohet diçka, do duhet të rimodelohet diçka, do duhet të përshtatet diçka tjetër në mënyrë që të bëhet puna më efektive. Janë opsione të cilat në finalin e procesit do të vendoset dhe do të ketë një vendimarrje politike. Përfaqësimin e opozitës e shetë nevojshëm, nëse ajo nuk do t'i përgjigjet me poftesës për të cilën thotë se u ka nisë, ky grup i përbërë vetëm nga kryetarët socialistë të komisioneve të përhershme parlamentare, do të funksionojë si i tillë. Këtë fazë nuk kemi një dokument të zyrtarizuar. Është e pa imagjinueshme që në nesër ditë në një grup formal pune përjashtosh opozitën. Jo, opozita duhet jetë pjesë dhe duhet marri përgjegjësinë e saj pikërisht në këtë proces. Seanca e nesërme parlamentare nuk do tjetë që deputetët demokrat lajmëruan këtë mërkur blokimin e saj në funksion të mosbindjes civile. Opozita këngull për një reformë zgjedhore konsensuale si dhe të drejtën për komisionet hetimore. Opozita do të vijojë aksionin për blokimin e mbledhjeve të parlamentit të njëjtë në seancë plenare e të premte në komisionin e reformës zgjedhore. Në mbledhjen e grupit parlamentar të PD-s, deputetët vendosën të vazhdojnë aksionin e mosbindjes civile deri në plotësimin e kërkesave të opozitës. Për sa kohë nuk ka asnjë ndryshim nga fronti i bandës në pushtet, nga opozita do të ketë vetëm përvijim të aksionit. Reforma zgjedhore mbetet një prej kërkesave kryesore të opozitës, e kreu i grupit parlamentar të PD-s Gazmend Bardhi do t'i çojë sërish kuvendit për bërjen e re të këtij komisioni dhe vendosjen e Oerd Bylugbashit si bashkëkryetar të reformës. Kuvendi ka një traditë të funksionimit të këtij komisioni dhe tradita është që opozita dhe majoranca jo thjesht do duhet kenë numra të barabartë në komision, por vullneti i njërës palë nuk mund t'i vendoset apo mbi vendoset vullnetit të palës tjetër.
Ndërka që erdhi Lyk Bashi, I cili ka drejtuar në emër të Partisë Demokratike çdo reformë zgjedhore në dekadën e fundit, ka sqaruar se vetëm një reformë konsensuale me opozitën reale mund garantoj rregulla loje të barabarta në zgjedhjet e ardhshme parlamentare. Çuarja përpara në mënyrë të njëanshme e një reforme zgjedhore duke shitur atë për konsensuale dhe bipartizane është shërbim më I keq I bëhet jo vetëm zgjedhjeve, por shqiptarëve. Por sot në mbledhjen e grupit parlamentar demokrat nuk munguan zëra si Ervin Saliani, që kërkoi diversifikim të betejës në parlament, duke përfshirë edhe diskutime e debate për ligje të ndryshme, e jo vetëm bllokim të seancës. Vendimi nëse ish kryeministri Sali Berisha do të vijojë të qëndrojë ose jo në izolim do të jepet nesër. Seanca e kësaj të mërkurës zgjat ja afro 3 orë dhe të dyja palët prokuroria dhe mbrojtja dhanë argumentat e tyre. Pasi I dëgjoi pretendimet, gjyqtarja Iliriana Udashi vendosi që të shtyjë për të njëjtën shpalljen e vendimit. Avokati Genc Gjokutaj u shpreh se pas seancës se prokuroria nuk ishte bindse në argumentet për të mbajtur në arrest shtëpie liderin e opozitës. Ndërkohë, po nesër pritet të merret në pyetje edhe dhëndri ish kryeministrit Janar Maltezi. Ish ministri I mbrojtjes Fatmir Mediu tha këtë të mërkurë se dëshmitë e dhëna në proces tregojnë se ai nuk ka patur lidhje me tragjedinë e Gërdesit. Sipas tij, ushtarakët kanë bërë të qartë se demontimi nuk kishte përgjegjësi e ministrit. Dosja Gërdesi po vijon me marrjen në pyetje të dëshmitarëve të thirrur nga organi akuzës. Sot në gjykatë dëshmuan për dy prokurorët, Klodian Brau dhe Arben Kraja, ish drejtuesi I shërbimeve mbështetëse në Ministrinë e Mbrojtjes dhe një ish ushtarak. I pari, Shkëlzen Madani, deklaroi se Gërdeci u përballua nga privati e asnjëherë nuk pati influencë nga Ministri I Mbrojtjes, e ndërsa për shkresën me shënimin për Shkëlzen Berishën, ai tha se e ka parë, por ja kaloi drejtorisë juridike pasi nuk ishte për të. Dëshmitari tjetër, ish ushtaraku Zenon Fero, tha se është dënuar në procesin e parë të dosjes Gërdeci, e shtoi se nuk e di arsyen pse I janë hequr 3 vite lirie. I vetmi I pandehur I këtij procesi, ish ministri I mbrojtjes Fatmir Mediu, ishte prezent në sallën e gjyqit, ndërsa për kamerat ai tha se deri më tani të gjithë dëshmitarët kanë ndjekur të njëjtën linjë mendimi, e që në thelb e përjashtojnë ministrin nga tragjedia e rënde e Gërdecit, ku humbën jetën 26 persona. Doli e qartë që s'ka pas asnjë marrëdhënie indicie apo gatshmim nga ministri I mbrojtjes në atë kohë që të shtynte as VKM-n, as urdhat, as përmbajtjen e tyre, apo të ndikonte në vendimarrjen e këtyre njerëzve në komisionin e çmimit dhe komisionin e kategorizimit. Pra, mbas një uri të ministrit, duhet patjetër zbatoheshin urdhat nga shtabi I përgjithshëm, nga strukturat e forcave armatosura, si për distancat, si për sasitë dhe për mënyrën e zhvillimit të procesit demontimit, të cilat nuk janë përgjegjësi e ministrit. Pra, është një proces që tregon qartësisht që ministri I mbrojtjes nuk ka bërë asgjë tjetër përveç se ka zbatuar ligjin, detyrën dhe detyrimin ndërkombëtare. Ka raste kur dëshmitarët do të thonë përfitojnë nga fakti I të heshturit. Seanca e radhës u caktua në 7 shkurt. E pritet të dëshmojnë 4 dëshmitarët e fundit nga 71 në total që kishte kërkuar SPAK. Kreu I PBD1 Vangjel Dule është goditur me vezë nga dy qytetarë teksa po hynte në gjykatën e apelit të posaçëm ku do të mbahej seanca për kryebashkiakun e zgjedhur të Himarës Fredi Beleri. Pas incidentit Dule u shpreh se njerëzit tashmë e dinë se kush po nxit klimën konfliktuale. Ndërkaq apeli shtyu dy kërkesat e Belerit, ankimimin e refuzimit të lejes për të betuar, si dhe atë për zbutjen e masës së sigurisë. Gjykata dënoi me 127 vite burg grupin e personave që organizuan dhe ekzekutuan biznesmenin Behar Sofia në mes të Tiranës. Gjarja e rëndë u zbardh nga autori kryesor I krimit I cili pranoi të bashkëpunonte me drejtësinë. 127 vjet burg në total do të vuajnë 5 të akuzuarit për ekzekutimin me armë të biznesmenit Behar Sofia në mes të Tiranës. Vendimi është dhënë nga gjykata e posaçme kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar, ku me nga 30 vjet heqje lirie u dënuan Skënder Vathe, Giuliano Visha dhe Leonard Xhixha. I penduari I drejtësisë Ernejt Shyti, I cili zbërtheu gjithë mekanizmin e ekzekutimit, u dënua me 7 vjet burg.
Për togat e zeza ai tha se për të finalizuar krimin e mëngjesit të 25 shkurtit të 2020-s e ndoqi viktimën për 23 ditë rresht, e ndërsa sqaroi se në këmbim i ishin premtuar 5 milion lek, para që nuk i mori asnjëherë. Sipas dëshmisë së tij, Giuliano Visha do t'i jepte pagesën, ndërsa Bujar Leza i kishte vënë në dispozicion armën e krimit. Behar Sofia e njohur si bosi i drogës, u ekzekutua vetëm pak metra larg piramidës. Në momentin e vrasjes, viktima ka qenë duke ecur për gjatë lanës, kur ekzekutori ju afrua dhe e qëlloi me një plumb në qafë e një tjetër në shpatull, duke e lënë të vdekur në vend. Aso kohë kanë qenë ende në fuqi masat anti-Covid, ndaj autori lëviste i maskuar me mask dhe me syze. Pas atentatit, shyti është larguar drejt kodrave të liçenit, ndërsa prangosja e tij ndodhi në Malë të Zi. Këtë vit për të njëjtën ngjarje, gjykata e posaçme vendosi të gjykojë në mungesë Jemin Sherën, si organizator i vrasjes së biznesmenit Behar Sofia, nën akuzat e vrasjes me paramendim, si dhe pjesëmarrje në një grup të strukturuar kriminal. Spak shkoi drejt identifikimit të shtetasit Jemin Shera nga disa pamje të kamerave të sigurisë, ku ai qëndronte përpara vrasjes me Skënder Vathin, i cili po ashtu kishte të njëjtin rol. Gjyqtari i Kolegjit të Posaçëm të Apelimit Ardian Hajdari është dënuar me një vit burg pasi u shpall fajtor për fshehje të pasurisë. Por togat e zeza i pezulluan dënimin me heqje lirie i gjyqtarit duke vendosur atë në shërbim prove për 2 vite. Ardian Hajdari u pezullua nga gjykata si gjyqtari i Kolegjit të Apelimit më 7 shkurt 2022 pasi u mori pandehur nga prokuroria e posaçme. Ish antar i shkallës së dytë të vettingut u kallëzua penalisht nga magjistrati Stratët Antoneta Sevdari, Elsion Sadiku dhe Ervin Metalla. Policia parandaloi një ngjarje kriminale duke arrestuar të riun që besohet se do të kryente një atentat. 28 vjeçari u kap në rëshen me mina me telekomand, ndërsa gjatë kontrollit në shtëpi ju gjet një kalashnikov. Uniformat blu nuk kanë ende të dhëna për shënjestrën e atentatit dhe porositësin. Ky është momenti kur një 28 vjeçar u arrestua në flagrancë në qytetin e Rëshenit pasi policia kishte informacion se iriu po përgatitej të kryente një atentat. Policia, kriminale! 28 vjeçari Marian Gjoka u ndoq nga policia gjatë mbrëmjes së martës teksa lëviste në këmbë. Në një moment ai tentoi të largohet me vrap, por i gjendur i rrethuar u dorzua. Pas vënies së prangave, efektivët gjetën në çantën e shpinës së 28 vjeçarit 2 mina me telekomand me lënd plasëse C4. Më pas gjatë kontrollit të kryer në banesën e tij u sekuestrua edhe një kalashnikov si edhe një sasi municioni luftarak. Dyshohet se 2 minat me telekomand, 28 vjeçari i kishte siguruar në Malin e Zi, ku edhe ishte i punësuar. Ndërkohë, policia vijon hetimet për të zbuluar shënjestrën e atentatit me lëndë eksplozive, si dhe bashkëpunëtorët e 28 vjeçarit të përfshirë në këtë veprimtari kriminale. Kryeministri Rama ndodhet në Spanjë, aty ku Shqipëria është bërë pjesë e panajirit të turizmit. Në një konferencë për shtyp me drejtuesit e grupit ndërkombëtar Melia, Rama ftoi spanjollët të vizitojnë Shqipërinë, që është ndërruar tashmë në një destinacion tërheqës në Mezle. Shqipëria është bërë pjesë e panajirit ndërkombëtar të turizmit, fitur 24 që po mbahet në Madrid. I pranishëm është kryeministri Rama, i cili ka zhvilluar takime me sipërmarrës dhe drejtues të kompanive prestigjioze botërore me qëllim promovimin e vendit tonë. Tani më Shqipëria është në një nivel tjetër dhe na takon që në këtë nivel të prezantohemi me shije, të prezantohemi duke bërë më të mirën brenda hapësirës që na lejojnë mundësitë tona, sepse nuk kemi as Italia, nuk kemi dhe as vetë Spanja, por jemi një sidoqoftë vend që sot është në vëmendjen. Kryeministri Rama tha se një nga synimet e qeverisë për vitin e ardhshëm do të jenë investimet e reja me qëllim balancimin e ofertës me kërkesën gjithnjë në rritje. Ky është një proces, edhe në këtë proces besoj që jemi rrugë në dur, por më rëndësishmja është që na ndihmon njerëzve shumë fakti se Shqipëria sot është diçka krejt tjetër në një sy.
sa i takon marrëdhënieve diplomatike mes vendit tonë dhe Spanjës, Rama tha se janë më të mira se asnjëherë më parë. Këtë sezon veror, kompania e njohur Janar sjell 6 destinacione të reja. Ato pritet të sjellë një rritje të trafikut ajror deri në 3 milion pasagjer. Aeroporti ndërkombëtar në Tereza do të lidhet këtë vit edhe me 6 destinacione të reja. Kompania ajrore Ryanair njoftoi se do të nisë fluturime direkte me Parin, Birmingham, Bristol, Budapest, Marseille dhe Vienne. Me këto fluturime të reja, kompania arrin në 22 destinacione në total nga aeroporti Tiranës. Por shtimi fluturimeve nuk është ambicia e vetme e drejtuesve të kompanisë. It is incredible that we started flying. Këto destinacione të reja dhe çmimet e ulta do të rrisin trafikun ajror në Ryanair në 3 milion pasagjer në 2024. Dua të falenderoj partnerët tan. Teksa Kastrati Group zgjerohet, ne do të vijojmë të zgjerohemi gjithashtu. Njëkohësisht ne kemi plane ambicioze. Kemi dëshirë të hapim bazë në Ryanair këtu në Tiranë që do të hap shumë vende pune për shqiptarët. Çmimi biletave për këto destinacione nis nga 19 euro duke siguruar se kjo kompani do të jetë një kontribut më shumë në nxitjen e turizmit në vend. Për drejtuesit e aeroportit, 2024 do të jetë një vit me fluks të lartë fluturimesh, ndaj dhe po merren masa për përballimin e tyre. As you know already we finished. E mbyllim 2023-in me 7.2 milion pasagjerë, që ishte më shumë se 120% se viti kaluar. Këtë vit do të ketë rritje të vazhdueshme dhe presim 9 milion pasagjerë në mbyllje të vitit. Ne po zgjerohemi vazhdimisht me mbështetjen e partnerëve tan, duke rritur kapacitetet e aeroportit. Në vitin që lan pas, Shqipëria u lidh me 113 destinacione europiane dhe jo vetëm nëpërmjet ajrit, duke dëshmuar rolin kyç që ka aeroporti në rritjen e pasagjerëve, por edhe nxitjen e turizmit në tërësi. Duke i përfunduar, unë falenderoj për vëmendjen, bashkë natën e mirë.